ku gaboj Berisha dhe Meta, pedagogu i njohur nxjerr prapaskenat. Pedagogu Endri Shabani, përfaqësues i shoqërisë civile, thotë se po jetojmë në kushtet e autokracisë. Shabani tregoi se ku ka gabuar Berisha dhe Meta. Jemi në kushtet e autokracisë, ku individët ndërtojnë të gjithë institucionet në mënyrë të tillë që nuk janë të qëndrueshme, por janë në funksion, si kostum personal i atij, kur e merr me vete. Meta ka qenë për një kohë të gjatë në pushtet. Berisha gjithashtu ka qenë për një kohë shumë të gjatë në pushtet. Kur kanë qenë në pushtet, nuk kanë ndërtuar institucione që kur të ishin në pozitë, ti përdornin këto mekanizma institucional për të mbajtur nën kontroll një njeri të korruptuar. Nuk e kanë ndërtuar sepse kanë operuar secili të vjet aq sa të mundet dhe të ruajnë marrëveshjen me njëri tjetrin.